Protestat e studentëve në Shqipëri vazhdojnë prej më shumë se 5 javësh, fillimisht të përqendruara në sheshe dhe më pas në gjirin e disa fakulteteve. Studentët kërkojnë plotësimin e 8 kërkesave nga qeveria e Shqipërisë dhe janë të gatshëm madje të fillojnë grevurie për këtë. Cili është këndvështrimi juaj? Mendoj se të rinjtë janë në të drejtën e tyre të protestojnë. Gjithmonë ka menduar se studentët duhet të kenë një dellë revolucionar në aksionet e tyre dhe duhen marrë seriozisht, sepse entuziazmi i tyre mund të sjellë progres. Qeveria shqiptare duhet i marrë shumë seriozisht aksionet e studentëve, por kjo nuk duhet marrë si luftë dramatike kundër qeverisë, por si pakënaqësi që duhet trajtuar përmes dialogut. Edi Rama is very experienced politician. Ky është qëndrimi im. Edi Rama është një politikan me eksperiencë dhe ka shumë aftësi retorike të shkëlqyera. Dhe mendoj se nëse ai do të ulet me studentët, he personally would sit down with the students. I'm sure that they are also intelligent. Studentët nuk duan të ulen në dialog sepse konsiderojnë se 8 kërkesat e tyre janë shumë të qarta dhe ato duhet të plotësohen. Kjo nuk është korrekte. Mendoj se kur ndodhin gjëra të tilla, duhet të ketë një dialog. Nëse vendosen ultimatume, kjo nuk është rruga për të marrë rezultate. Do t'ju bëja apel edhe studentëve që të dëgjojnë argumentet e palës tjetër. Receta për situatën kalon përmes dialogut dhe konsiderim shumë serioz të qëndrimeve të secilës palë. Jam i sigurt që rezultati i dialogut do të çojë në një kompromis. Nëse secila palë nuk luan nga pozicioni i saj, kjo do të zvarrisë procesin. Sa më shumë kohë merr gjetja një zgjidhje, aq më shumë e dëmshme do të jetë për vendin, shoqërinë, studentët dhe qeverinë. Ndoshta duhet të ketë një palë të tretë për ndërmjetësimin, por studentët duhet gjithashtu të kuptojnë se nuk është e mundur që të i diktosh qeverisë. Prej vitesh ju jeni raportues në hije i Parlamentit Evropian për Shqipërinë. Rezoluta e fundit e Parlamentit Evropian e aprovuar në nëntor të 2018-s përfshin edhe disa pika lidhur me reformën e arsimit. A mendoni se në këto pika reflektohen edhe disa nga kërkesat e studentëve, si akses më të mirë për të gjithë qytetarët në sistemin e arsimit dhe pajisje me aftësi dhe njohuri më të mira të të rinjve për tregun e punës? Përgjithsisht në rezolutën e Parlamentit Evropian nuk përfshihen të gjitha detajet, por nisur nga situata në vend, ndoshta do të jetë arsyeshme që fokusi të vihet më gjërësisht në situatën e sistemit të arsimit në Shqipëri dhe ndoshta të përfshihen edhe kërkesat e studentëve.